student stuck in new generation i të detektuar. Misejo të në ceremonin e new generation e tila organizohet për studentët që sa po diplomohen. Êshtë knajsi sot, jo vetëm për ne si stak, por për të gjithë të studentët që është dita juaj, dita e suksesit tuaj. Tashmë jeni të formuar profesionalisht dhe kemi marrë me vete qëjtësin e suksesit tuaj. Nuk mjafton vetëm pjesa teknike pra që marrë në shkollë, por duhet gjithashtu edhe pjesa e fëmijës profesional me karakter ekonomik, menaxhim dhe marketing. Unë do t'ju uroja shumë suksese të gjithëve ju, një sukses i cili fillon kryer sot për të mos mbaruar punë në punën tuaj të paralajmërisht. Faleminderit New Generation. Faleminderit presidentit tonë, i cili na ka dhënë mundësi të ndihmojmë ekstra. I falenderoj shumë për të gjitha gjërat që na kanë mësuar dhe që na bën shumë gjatë në rrugën tonë profesionale dhe në jetën tonë. Unë kam qenë pjesëmarrëse në konkursin Fantastin, atë kam qenë në kurs studimi 2 vjeçare. Falenderoj nga zemra Birta Fajn që na dhuroi këtë kurs. Shumë faleminderit. Do doja shumë ju falenderoja ju besoj për këtë mundësi që na keni dhënë. Në shkollë edhe tanë që jetë mundësi që të riu të realizoj ëndra pasionin e ti në mënyrë më të mirë të mundshme me teorinë praktik dhe eksperienca të tjera. Shkolla jo nga ka ofruar mundësinë që ne të punojmë dhe të praktikohemi në dy televizione të ndryshme. Dhe kjo besoj të kanë ndihmuar shumë që të formohemi profesionalisht si parokirë të artit. Gjatë dy viteve New Generation ka shtuar programet e studimit në përgjigje të kërkesave të tregut të punës, si që ishte dhe programit fizioterapisë estetike. Ne organizojmë konkursin Bar Kombëtar Fantastin Big Talented, që këtë vit ishte edicion i tretë, ku vlerë për të përmendur që mesatarja e konkurrentëve që u futën në këtë konkurs ishte si asnjëherë tjetër rreth 8.4 nota mesatare. Po thua se të gjithë për ju shkam pasur mundësin apo janë punësuar muaj para se të vinte kjo ditë. Dhe kemi filluar të kuptonë se çfarë realisht duhet të kemë kompetitiv në këtë telefone. Ndaj, mbani fort në dijen teorike praktike që kemi marrë. Në parimin e pas diskutueshëm që ka New Generation, të punuarit me pasion dhe me kërkesë të vetja, për një shërbim të mirë me një produkt të mirë dhe profesional. Dhe jemi sigur që të gjitha ato do të shpërblehen në një karrierë të suksesshme. Asgjës do t'ishe kuptim për gjithë këto që ne bëjmë dhe për gjithë ne, si drejtues dhe si sam, nëse nuk do t'ishe pikërish këte qëllimin tonë parsorë, punësimin e juaj me njëherë sa të pinë nga dyrët e New Generation. New Generation dhe jetë gjithmonë një dhe e hapo. Këtortën të afresi një prej antarëve më të vjetët të safit akademik, profesor Spiro Drushë.